krerët e partive opozitare në Kosovë, përkatësisht ai i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdixhiku, ai i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi dhe i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, janë takuar me të dërguarin e Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, ku kanë thënë se partneriteti me shtetin që diplomati amerikan përfaqëson është i pa alternativë. Për takimin që u mbajt në rezidencën e ambasadorit amerikan në Prishtinë, Jeffrey Hovenier, kanë shkruar në Facebook Krasniqi dhe Haradinaj. Kreu i PDK-s ka theksuar se komunikimi me aleatët strategjik është jo vetëm i mirëseardhur dhe i fryqëm, por edhe i domosdoshëm për t'i avancuar interesat e Kosovës. Sipas liderit të opozitës, Kosova çdo fitore dhe çdo sukses në rrugën e çlirimit, pavarësisë dhe shtetë ndërtimit e ka arritur me SBA-t. Prandaj partneriteti ynë është i pa alternativë edhe në rrugën e së ardhmes drejt integrimit euroatlantik. Ndërsa kreu i AK-s ka potencuar se takimi me Escobar ka qenë kënaqësi.